Ligjet e banjës në Elbasan prej vitesh vizitohen nga mira turist vendase të huaj. Të intervistuar nga Syri Televizion, ata shprehen se arsyeja pse zgjedhin të vinë në Ligja është për shkak të ujrave termale, që janë kurative për sëmundje të shumta, por theksojnë faktin se investimet në zonë janë inexistente. Edhe është mirë 8% të investojnë, 20% vjedhin, jo 8-10 vjedhin e 20 të investojnë. Tu nuk investojnë? Ja. As kërkon ti, jo këtu, në asnjë vend. Ja e shikoni vet, çfarë investime shka. Ça do shikoni më shumë? Rrugë s'ka. Qendra na duket që nuk ka sen më keq se këtu. Dhe na vjen shumë keq. Mos marrëm me keq vendin ton, po është problem me qendrën. Duhet pak pasoti. Problemet më shumë ki qend soft, rruga, papastrimi, gropa, shihet edhe era. Ata i bëjnë thirrje qeverisë të vëjë dorë, pasi është mëkat që një vend i tillë të mbetet peng i mungesës së infrastrukturës, ndriçimit dhe papastërtisë. A do të kishte më shumë vëmendje nga qeveria? Normal që do të kishte. Jo më shumë, por shumë vëmendje. Kështu që qeveria duhet punojë, nëse ka turista do të ketë punime. Ndriçim ka këtu? Asnjë gjë. Hotelet lartë janë gjitha pa ndriçim, gjitha pa rrugë. Duhet një investim, sidomos. Mosha e tretë. Si në Peshkopi, si këtu mosha e tretë, edhe shteti, edhe qeveria duhet t'ja kushtojnë sidomos ligjeve. Ligjat ndodhen vetëm 15 minuta larg qytetit të Elbasanit, por pavarësisht kësaj, Bashkia e Elbasanit ka vite pa i kthyer syt në këtë zonë.